Kur vjen vjeshta, unë shkel në rrugë e pa rrugë, mbi gjethet e rëna të mollëve, të dardhave, të pjergullave e të arave, në për rrugët akoma me kasht të fshatrave, dhe mbledh valle dhe këmbë. Se toka jonë çdo vit, bashk me grurin, prodhon edhe këngë. Ditët e festave, kostumet tona kombëtare duken më të bukura se kur. Të gjitha ngjyrat e pranverës mund të gjesh në kostumet tona kombëtare. Ndryshe janë vallet. Vallet të kujtojnë luftën, qëndresën, burrërinë dhe stuhinë. Besoj se janë të rrallë popujt në botë që të kenë për çdo krainë dhe nganjëherë edhe për çdo fshat kostumin e vet, vallet dhe këngët e veta karakteristike. Vërtet është i qalë? Këtë vale e kanë zirë një fshatar nga katundi murë, Gjafer Kab. A i ishte i qalë dhe se thynte do të gjurin e majtë. A i s'mund të mos kërcete. Vendzori këtë vale se qeshe. Simbolike.
vjen tetori, unë shkoj në për fshatra të shoh festën më të re, festën e dritës. Të gjitha ngjarjet e mëdha historike, gjithë jetën e tij populli ka fiksuar në këngët dhe në vallet e tij. Për këtë arsye arti popullor ka qenë gjithmonë një armë që është drejtuar kundër okupatorit, kundër shfrytëzimit, kundër tradhëtisë. Kënga dhe vallja shqiptare është një lapidar, një hymne epik për trimat, për heronjt, për qendresën dhe për burrërinë. Socializmi ka krijuar fondin më të ri folkloristik. Vallja e re në garë, në fantazinë time e ekzekutuar nga trupa e ansamblit shtetëror, do t'i ruaj pothuaj të gjithë elementet e burimit popullor. Ajo sjell vrullin, entuziazmin, optimizmin popullor për ndërtimin e socializmit. Thank you.
them di fjallë, kënga jon nga zemra dal, le buqa si dhe ti t'fall. Le buqa si dhe ti t'fall, ajde, ajde, oh, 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 oh. Tonen, tonen, një vendim ka dalë Tiran, historia do të marë, si harish për Shqipëtar, atë lumë të më Shqipëri, fjallën dritë, fjallën dritë, fjallën dritë që paske hi. Dolli lajmi mori dhe në fjallën mirë kalon rufen, Shkoj nër fusha, shkoj nër vale, dale zemra i me dale. Në sirema nuk do me, shqipëtari ka një vesh. Ajde, ajde, oh, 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 oh. Dhe ta një fjale dhe petën gjitin manjet mori ret. Bojnë e bukur republikët e përtej me elektriti shtijem të la ta në vale, në sire shikuj të lat. U do lamba do të mbri. Grite shibes po qëndisin, grite shibes po qëndisin, atë lumë të moj Shqipëri, si për e po një shëpio, si për e. Nga ekspedita tona të vjeshtës, ne shpesh sjellim me vete në studio tona jo vetëm magnetofonin, blokun e shënimeve apo vizionin e lëvizjeve të valeve. Kërsimtari popullor është virtuoz. Kjo vajzë e re, jo vetëm i kërsen valet, jo vetëm i ringjall, por u jep diçka nga vetja, i pasuron, i bën të papërsëritshme emocionet, lëvizjet. Në qytet, ajo nuk është aq e lirshme, aq e zhdrëvjellë sa në fshat kur kërsen. Ajo nuk e di se me sa mundim dhe djers e përvetson një lëvizje të saj kërcimtarët profesionist. Thank you.
Там сил на те студіо ні вали, ні п'єсти щіприз, ні фрагмент та артит поплор. А йон нук едіч пасуріка шпірти сай, чфар влераш та пак расуш ме артистіке тражгон вет діє сай, пар не айо ашт ні бур, ашт масусе, ашт мотив. Та ж ти до відкрисеш ти. Он? Хто я? Все ке то. Ти дід хтати таке шок. Ме фон то кърцей. Ме мир киша та ні кошту мав ме гъшту ня, та си ден га пюйт ме вшат се са. Кта нєрз нук е дин се валет, ну кърцей ен дот кшту. Ja kërcejmë bashkë. Mirë? Puna e koreografit është si puna e bletës. Ndërsa bleta mblet nektar, ne mbledhim epikën e shpirtit shqiptar. Vallet shqiptare janë kujtesa e legjendave burrore që nuk u shkruan dot, por që janë të mbira në gjakun tonë. Thank you.
herë që shoh kërcimin e shqipëve pyes veten. Përse populli ka kushtuar një valle kaq dinamike shqiponjave? Kur e pyeta koreografin, ai më tha: "Përse në flamurin ton ka një shqiponjë? Sepse shqiptari gjatë gjithë historisë të tij ka dashur të jetë i lirë si një shqiponjë. Të ketë syrin e fortë si një shqiponjë. Të jetë përjetësisht i pavarur si një shqiponjë." Kjo valle është shpreha figurative e kësaj kërkese shekullore të popullit. Kur vjen dimri në fshatin tim dhe nis dëbora, këtu në Tiranë të duket si verë. Kur vjen dimri në malet e nga bjeshkët brisin ortek dëbore, qiftelia e babës bisedon për madhshë me korat, me luftrat dhe me trimat që u vran. Kur zën shirat në Tiranë, unë jam në studio duke bërë prova. Tani më thërresin balerin dhe jo malsore. Ne jemi si zojtë shtektarë që nuk ikim dëborës, por që e ndjekim dëborën. Oh,
Ne nuk dim të kërcejmë vetëm në tapetet e skenës e teatrit operas në Tiranë. Këmbët tona kanë shkelur në rrugë malore të fshatrave më të largëta. Shokët e mi kanë kënduar para fshatarve, ushtarve, punëtorve, në shirë në dëborë. Ne kemi kërcyer gjatë pushimeve në sheshet e uzinave dhe të kombinateve. Ne nuk e thërresim popullin vetëm me afishet që varim në mure, por i shkojmë aty në punë, në repartë ushtarak apo në arë, sepse në fund të fundit, arti është i popullit. Vallet, këngët janë pjesë të jetës ti, të historisë të ti, të zëmrës të ti të madhe. Thank you.
shika more na u dil toka ka washte vratri mi ona se no e joka mor washte vratri mi podret se no e joka Toka jonë është e mbushur me minerale dhe me statuja e me mozaik të antikitetit. Kurse mbi tokë, gjen qilimin e madh të artit popullor, gjen njerëzit e liret pavarur që ngrehin uzina e kombinate, që mbajnë prantornos dhe traktorit pushkën e lirisë, që din të këndojnë e të kërsejnë këngë valet të një originaliteti dhe bukurie të pakrahasueshme. Thank you.
valet dhe këngët tona gjithmonë kanë bërë jehon në për turnet i ashtetit. Popujt e huaj pëlqejnë dinamizmin, originalitetin dhe pasurin e valeve, këngëve dhe kostumeve tona. Kujtimi ju në mëj bukur është festivalin ndërkomtar i Dijonit në Francë, ku ne zumë vëndin e parë dhe folklori ju në nderua me gjerdanin e artë. Le collier d'or a été attribué à l'Albanie. Si kur të hapër zëmrë në një lahute, apo të një qiftelije, ke për të gjetur brënda sa një fest të madhe populore, ke për të gjetur shpirtin e vërtet shqiptar që i këndon partis së sotmes dhe së artmes së Shqipërisë socialiste. Kush e njeh sa do pak epikën dhe lirikën populore shqiptare, ka për të bindur se mbi çdo gjë, shqiptari vlerëson lirinë dhe pavarësinë kombëtare. Ky është teksti dhe nën teksti i artit ton popullor.